Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Drejt romancës me Klevisën, dalin fotot e vjetra të Indrit, bëhen virale. Ndërsa rrugëtimi i tij brenda në fermë po shoqërohet me diskutime të shumta për shkak të afrimitetit të shpejtë me banoren e re Klevisën, detaje të reja nga jeta private e Indrit jashtë kamerave kanë pushtuar rrjetin. Ditën e sotme në media po i qarkullojnë disa fotografi të hershme të konkurrentit, të cilat janë përhapur me shpejtësi në platformat sociale. Në këto imazhe të bëra publike, Indri shfaqet në momente të ndryshme të përditshmërisë, gjatë pushimeve dhe në ambiente private pranë ish-gruas së tij. Fotot dëshmojnë një kapitull të mbyllur të jetës së tij përpara se të bëhej pjesë e ekranit dhe formateve reality show. Ajo që është vënë re është ngjashmëria mes ish-bashkëshortes së tij dhe Klevisës. Imazhet e përzgjedhura tregojnë momente mjaft të qeshura të dyshes pranë marrëdhënies së tyre shumëvjeçare. Në dy prej fotove ish-çifti shihet duke shijuar momente relaksi në bregdet, si dhe gjatë një darke ku bien në sy buzëqeshjet dhe portretet e tyre mjaft të shpenguara. Në njërën prej fotove ku ata shfaqen të përqafuar, bie në sy edhe barku i rrumbullakosur i ish-gruas së tij, duke sjellë në vëmendje të kaluarën e tyre familjare.